Asnjë deklaratë nuk kemi pa deri më tash nga Dragan Džajiqi për ndeshjen Shqipëri-Serbi, për dallim nga homologu i tij Erman Duka. Rade Bogdanović, ish-futbollist, i qetë të palarat e serbëve pas ndeshjes me Shqipërinë, drejton Kishtin nga kryetari i Federatës së Futbollit të Serbisë, Dragan Džajić. Ata kanë nevojë për piksin Dragan Stojković. Ai donte që fokusi të ishte në ato histori, jo në ndeshjen me Shqipërinë dhe e bëri këtë me mençuri. Dhe dikush ia tha këtë, ai nuk mund ta kishte kuptuar vetë, thotë Bogdanović, transmeton media serbe Danas. Bogdanović gjithashtu e di arsyen e një qëndrimi të tillë ndaj lojtarit të Veronës. Lazović nuk po luan sepse mbështeti Nemanja Vidić, jo Dragan Džajićin. Dhe kjo është arsyeja pse e përjashtuan, dhe unë e mbështes këtë 10000%, përfundoi Bogdanović. Trajneri i Serbisë Dragan Stojković u vendos në qendër të akuzave nga mediat në Beograd, të cilat e kritikuan deklaratën e tij pas sfidës të ndarë në barazim pa gola me Shqipërinë, luajtur të shtunën në stadiumin Air Albania. Mediat serbe u kapën pas fjalëve të teknikut, i cili tha se atmosfera e tifozëve shqiptarë në Tiranë ishte e shkëlqyer dhe i kërkuan t'i shihte në sy lojtarët e tij dhe të tërhiqej nga ajo deklaratë e bërë pas ndeshjes. Por Piksi duket aspak i shqetësuar nga vala e kritikave. Në konferencën për shtyp para sfidës që Serbia do të luajë me Andorrën, Stojković i është drejtuar kritikëve, duke thënë se askush nuk mund t'ia vejë në dyshim dashurinë për Serbinë dhe aq më tepër patriotizmin e tij. Nuk kam pse t'i tregoj askujt se sa patriot jam, nuk bëj tifozllak për askënd, përveç për Serbinë. Dua t'i bëj këta djem heronj dhe kështu do të jetë, sa të kem frymë, u shpreh ai. Në vijim selektori serb ripërsëriti se pritja e tifozëve në Tiranë dhe atmosfera ishte fenomenale, duke thënë se e njëjta gjë duhet të ndodhë edhe në Beograd. Stojković madje e krahasoi sfidën mes Shqipërisë dhe Serbisë të luajtur në stadiumin Air Albania me sfidat mes rivalëve të betuar në Argjentinë, Boca Juniors dhe River Plate. Mirë që ma bëtë këtë pyetje sepse nuk i kam ndjekur mediat prej 4 ditësh, nuk e di kush çfarë shkruan, unë jam përqendruar vetëm në detyrën time që t'i përgatis këta djem në mënyrën më të mirë të mundshme. Kur kam folur për atmosferën, kam folur vetëm në gjuhën e futbollit, për një ambient futbollistik. Ajo që ndodhi në fushë ishte për çdo respekt, një rivalitet i madh, një ndeshje me shumë rëndësi, dhe sjellja e të dy pankinave, si e jona ashtu edhe e tyre, ishte për t'u vlerësuar. Natyrisht që gjithmonë i dënoj gjërat që s'kan lidhje me futbollin, askush nuk i do ndërprerjet dhe tensionet, por ne nuk kemi ndikim mbi ato gjëra, ka institucione që merren me to, ne nuk jemi ata që ndëshkojmë. Ju nuk ishit në stadium, e patë në televizor, disa kolegë tuajt mund ta konfirmojnë, çdo trajner do të donte një atmosferë të tillë. Për herë të parë, dhe kjo ishte ndeshja ime e 51 si trajner, nuk e dëgjova himnin nga vërshëllimat, imagjinoni çfarë shpërthimi zhurme dhe pakënaqësie ishte, por ne e kënduam me krenari himnin tonë dhe kjo na motivoi edhe më shumë që të mos dorëzoheshim ndaj presionit. Djemtë u sollën në mënyrë të shkëlqyer në fushë. Kjo për mua është një fitore e madhe. A e mendonte dikush seriozisht se do të na prisnin me duartrokitje? Sjellja e tyre është puna e tyre. Unë nuk jam politikan dhe nuk flas si politikan. Jam shumë i kujdesshëm me fjalët e mia. Fola vetëm për atmosferën në stadium. Për sjelljen, ka kush merret me të. Nuk kam se t'i tregoj askujt sa patriot jam. Nuk bëj tifozllëk për askënd përveç se për Serbinë. Dua t'i bëj këta djem heronj dhe kështu do të jetë, sa të kem unë frymë. Sa i përket pjesës tjetër, organizimi ishte fenomenal. Besoj që edhe ne do t'u kthejmë një mikpritje të tillë. Le të konfirmojnë kolegët tuaj si ishte ajo atmosfera në Tiranë. Po të shihni një ndeshje si Boca Juniors apo River Plate, do e kuptoni çfarë atmosfere po flas. Ne nuk u frikësuam dhe e treguam këtë në fushë.